Pikave që kemi gjuhën Shqipe më të folurën pas gjuhës angleze. Dhe kush më mirë nga tregën, si kur Albana Krasniqi Malaj, specialiste politikave të migracionit në Zvicër. Përshëndetje për ty. Përshëndetje. Pra dhe në Zvicër kemi dhëna, sepse Kosova po përgatitet për regjistrim popullsisë, gjitha detajet tjera që duhet i dim ne si popull këtu. Çfarë dhëna nxorën në Zvicër e enti federal atje, ku po fletë dhe për gjuhën që kjo e jona e bukura, gjuha Shqipe, del të flitet pas gjuhës angleze më shumë ti? Ok, nuk e di, më të gjani mirë? Po. Nuk e di nëse të janë indikatorë do që tregojnë që mund të jemi krenarë, po jo që jemi kaq të shumë në Zvicër, duhet i bëjmë edhe disa pyetje vetes. Po është e vërtet që si pas zyres federale të statistikave, vit për vit bëhen këto statistika për të parë shumë aspektet jetës demografike zvicrane, ndër cilat edhe gjuhët e folura. Është e vërtet që kemi dalë të parët, bile sot duke shëtitur në bas telefonatës tuaj pak më herët, duke shëtitur në rrjetet sociale, shifja komentet të një krenarie të veçantë që jemi të parët. E po mirë, dolëm në fund të parët diku. Është e vërtet që Zvicra është një vend shumë specifik, sepse nuk ka një gjuhë, po ka katër gjuhë zyrtare. Gjuha e parë është gjuha gjermane, gjuha e dytë është gjuha franceze, pastaj vjen gjuha italiane dhe romanshi, që është një gjuhë primitive që flitet vetëm në një region të Zvicrës. Sipas statistikave, gjuha e parë e huaj që flitet, që nuk është gjuhë zyrtare, është anglishtja, rreth 6% e popullsisë. Mirë, po këtu duhet kemi parasysh metodologjia e përcaktimit të gjuhëve të huaja që fliten apo të gjuhëve në përgjithësi që fliten në Zvicër është e veçantë. Ajo është përmes një pyetësori ku pyetet cila është gjuha juaj amtare, cila është gjuha juaj e dytë. Pra anglishtja nuk është detyrimisht anglezët apo anglofonët me origjinë nga vendet anglofone që janë në Zvicër, por janë edhe unë, mund t'jeni edhe ju e gjithë kusht tjetër që e ka si gjuhë të dytë gjuhën angleze. Ndërkohë ka edhe shumë, sidomos në Gjenevë ku unë jetoj, ka edhe shumë organizata ndërkombëtare në të cilat gjuha angleze është gjuha kryesore. Pra 6% e popullsisë kanë si gjuhë të dytë anglishtën. Ndërkohë, sipas të njëjtave statistika për cilat ju folët pak më herët, ka 292.000 rezident, sepse duhet kemi parasysh që ky pyetësor i drejtohet ose ky sondazh i drejtohet vetëm qytetarëve të cilët janë me qëndrim të vazhdueshëm. Pra njerëzit që vinë si turista, njerëzit që vinë kuadër të liberalizimit të vizave nga Kosova nuk hynë, nuk bëjnë pjesë në këto statistika. Megjithatë, 3.4% ja kemi kaluar portugezëve, se në 2023-shën portugezët ishin ata që flisnin gjuhën e dytë më të folur në Zvicër. Ndërsa thjesht për t'ju bërë një krahasim, 292.000 shqiptar flasin gjuhën shqipe dhe vetëm 39.000 shprehen në gjuhën romanshe, që është tashmë një gjuhë zyrtare, pra 0.5% e popullsisë. Sipas të njëjtit raport të Zyrës Federale të Statistikave, 2.2 milion njerëz që jetojnë në Zvicër, rezident në Zvicër, flasin një gjuhë e cila nuk është gjuhë nacionale. Për kujtesë, popullsia e Zvicrës është 8.7 milion banor. Pra llogaritet që ka në Zvicër rreth 40% të rezidentëve, të cilët janë bile edhe të zvicranëve, me domethënë atyre që kanë marrë pasaportën zvicrane, të cilët kanë një gjuhë të dytë dhe ndoshta edhe një pasaportë të dytë. Zonja Albana, e vreni ju këtë gjë në përditshmërinë tuaj se sa shumë flitet shqip në Zvicër? Mjafton të vini në Zvicër, të merrni trenin, të merrni autobusin, të shkoni në spital, të shkoni në farmaci, të shkoni në qendrat komerciale dhe them drejtën, nuk keni nevojë shumë të dini frëngjishtën, kjo ndoshta në lëmbrapa, sidomos brezat që vinë tani, por
ka gjithandej, gjithandej. Jemi gjithandej, gjithandej, gjithandej. Edhe dëgjoni dialekte nga më të ndryshmet. Nëse më lejoni, ndoshta i bëjmë pyetjen vete se për çfarë arsye është ky shtim i shqiptarëve nga krahinat tona, do më thënë nga vendet tona të origjinës në Ballkan. Ka shumë arsye. Paraprakisht, ishte vetëm brezi i parë, pastaj erdhi brezi i dytë dhe tani jemi në brezin e tretë. Përpara fëmijët, pra fëmijët e mërgimtarve, nuk bënin pjesë në për këto statistika. Bënin pjesë sidomos personat më të rritur me etjere etjere. Do me thënë tani, në familjet e shumë të zvizrane, që kanë edhe shumë fëmi, rritet edhe numri i shqipfolsve në këto familje. Êshtë edhe një aspekt tjetër që është më pak i njohur, në vitet 90-a, shqiptarët e Shqipëris shkonin sidomos në Greqi edhe në Itali. Tani kemi një fenomen social jashtëzakonisht shumë interesant, sepse kemi brezat, do me thënë migracionit, Migracionin e dytë, shqiptarët që janë vendosur njëherë në Greqi edhe në Itali apo në vende tjera dhe që për arsye të një komforti ekonomik më të madh vinë dhe vendosen në Zvicër. Pra kjo është një popullsi e re që nuk ishte e njohur më përpara këtu. A dihet në total sa shqiptarë janë në Zvicër? Unë jam shumë e kënaqur që doli kjo statistik me shifrat e personave që flasin Shqip, mirë po kjo nuk do të thotë se sa shqiptar ka këtu, ka disa arsye. Në qoftë se shihni gazetat e sotme zvicrane, të cilat mundohen të japin një shpjegim faktit pse Shqipja ka dalë para, ka një amalgam sepse thuhet që shqiptarët vinë nga Shqipëria dhe kanë ikur mbas rënjes komunizmit etj. Ndërkohë që nuk është realiteti zvicran ky. Shumica e shqiptarëve që janë këtu vinë nga Kosova dhe pjesërisht nga Maqedonia, Malizi, nga Lugina etj. Ata kanë pashaportet të ndryshme. Do me thënë, shqiptarët e Maqedonis kanë pashaportën e Maqedonis Veriut. Pra, në statistikat demografike figurojnë si Maqedonas. Shqiptarët e Kosovës figurojnë si Kosovar, mirë po ka dhe Serb, Boshnjak e tjere tjere që kanë pashaportën e Kosovës dhe që nuk janë shqiptarë. Dhe e njëta gjë edhe për Malin e Zi e për Luginën që kanë pashaportat tjera. Prandaj është shumë shumë e vështirë që të mund të përcaktohet ose të dali i sakt numri i shqiptarve që janë në Zvicër. Ka dhe një element tjetër, Zvicra bën përjashtim nga disa vende të bashkimit evropian, për shembull në Francë, shkruhet, në Zvicër nuk shkruhet se nga vjen origjina. Origjina që mua më figuron në pashaportën zvicrane është Meirin, sepse jam e naturalizuar, e kam marrë pashaportën në ndërkohë që unë isha në këtë komunë të Gjenevës duke jetuar në momentin e naturalizimit. Po në asnjë moment nuk ceket se cili është vendi imi prej ardhjes dhe origjinës. Prandaj kjo e dyfishon vështirësinë për të ditur se sa shqiptar ka realisht këtu. Ndoshta kjo do të ishte një punë e parafolësve që janë duke bërë regjistrimin e popullsisë, sepse ju kujtoj që mua më shkon akoma fleta e votimit në Tiranë ndërkohë që kam 30 vite që nuk jetoj atje. Ndërkohë edhe për regjistrimin e popullsisë këtu. Dhe kjo është një punë e madhe që kërkon të bëhet. Po, besoj që edhe ky sondazh pak a shumë tregon se prafërsisht sa shqiptar jetojnë atje. Mund ta japë diku një shifër, ndoshta edhe jo të saktë. Po, zonja Albana, pse shqiptarët e preferojnë ka shumë Zvicrën, krasi me vendet tjera të Evropës? Pare, thonë që ka. Shka i bën për veti, pare, apo thulli re? Pare, rogat e mdha, jetesa, standarti lartë, kështu më kanë thënë mua, nuk di. Kështu të kanë thënë? Përgjigje tjetër, Albana? Pak, sepse Zvicra është vendi ku më së vështirë të është për të marrë dokumentet dhe gjithashtu ka dhe shumë shqiptarë. Kjo ka arsyet e veta historike, sepse fillimisht kanë qenë shqiptarët e Kosovës që kanë ardhur, kemi thënë dhe një herë tjetër në po këtë emision, të cilët kanë ardhur për të punuar këtu, pastaj kanë bërë bashkimin e familjeve e tjerë e tjerë. Shoqëria shqiptare këtu funksionon shumë në baza
të familjes, të komunitetit, të klane, do me thënë, ka ardhi pari i fshatit, është vendosur këtu dhe ka marrë nipa, mbesa, mbesat më vonë, po sidomos djem të nipat e tjere tjere, dhe kështu është zgjeruar, zgjeruar, zgjeruar kjo popullsi deri tani. Duhet ju them edhe diçka, më pyetët për numrin e popullsis, duhet kemi diçka parasysh që në Zvicër ka edhe persona shumë nga kombi ynë shqiptar, të cilët janë të padeklaruar, të cilët punojnë prej vitesh këtu dhe janë të padeklaruar. Ata nuk bëjnë pjesë në asnjë lloj statistike. Kështu që kur flasim për shqiptarët, këtu është rreth 300.000 numri i shqiptarëve, por shqiptarët më merr mendja që 500.000 ishin e kapin kollaj. Kapin kollaj, 500.000 ishin në Zvicër. Edhe një pyetje dua ta bëj rreth çështjes së shqiptarëve zviceranëve. Çfarë perceptimi kanë zviceranët për shqiptarët? Fillimisht nuk e njihnin absolutisht, sepse i quanin Jugo. Nga dal me luftën e Kosovës, me migracionin e luftës e tjere tjere, filluan ti përfilin, ti marin parasysh. Ka disa politika zvistranet e ekstremit të djathë, të cilët gjithmoni kanë marrë si mish për top shqiptarët, si një komuniteti dukshëm që vjen nga Evropa, por që është i dukshëm për nga gjuha, për nga feja e tjere tjere, dhe që ka një stigmatizim të jesh zakonshëm. Biles, duhet kemi parasysh që në kohë fushatash elektorale, edhe këto partit të djathëta, duke parë forcën e madhe numerike të shqiptarve, munduhën t'i përgdhelin me qëllim që të mund të kenë edhe votat e tyre. Dhe shumë shpesh edhe ne bim në këtë gratsk të kësaj. Ndërkohë që shumica e shqiptarve ka një reputacion jashtëzakonisht shumë të mirë, ka një integrim jashtëzakonisht shumë të mirë, brezat e dytë janë tashmë zviceran dhe shqiptar, dhe ne po mundohemi që me konceptin e postmigracionit të mos trajtohen si shqiptar të ndryshëm, si më fani qytetar të ndryshëm, por të trajtohen si qytetar të barabartë zviceran dhe të trajtohen si të tillë. Nuk është gjithmonë e lehtë, diskriminime ka, por ka një hovë për para drejt njohjes dhe mirë njohjes e kësaj popullësie. Një gjithë të bënë përshtypje në statistika se të portugezët, me gjithë se janë pas nesh me 1% shumë të vogël, gjuha e folur në shtëpi është portugalishtja. Ndërkohë që të shqiptarët shifrat e gjuhës së folur në shtëpi janë më të vogla sepse flasin gjuhët e vendit. Kështu shfrytëzoj rastin të them që nuk jemi edhe të mbrojtur nga asimilimi, në qoftë se nuk i japim një rëndësi të veçantë këtij aspekti. E për vota mërgata, për dërë në vende ku jetojnë, për dërë u këtë? Po për vota vetëm këtu në Kosovë, po ja dhe në Zvicër. Jo, se Kryeministri Kurti ishte akuzuar shpesh që po e përdorë për vota mërgatën. Po, dhe ja del që edhe atje në Zvicër, gjithan dej. Vaj hale. Albana, po, që ta përmbyllësh. Po, disha ta përmbyllë, pikërisht, disha ta përmbyllë, t'i kthejmë asaj fjallës parë që thash a është krenari që t'jemi kaq shumë, sigurisht është që është jemi ftyra e kombit, pra është krenari të përfaqësohemi denjësisht këtu, duke përmbyllur ato problemet sociale të cilat janë si në Kosovë, si këtu në diasporën tonë janë të njëjta, duke filluar nga izolimi, duke vazhduar te moshat e treta, te dhuna në familje, të rrjerë, janë të njëjtat problematika këtu dhe atje, por më merr mendja që duhet me këto shifra që dalin her pasere duke u përfolur e duke u folur her pasere, ndoshta duhet të ndërgjegjësohemi që kemi një përgjegjësi edhe ndaj jush, edhe ndaj kombit, edhe ndaj vendeve të origjinës që të mund t'i përfaqësojmë në mënyrë të denjë. Dhe ne gjithmonë bëhemi krenar kur shohim gjithë shqiptarët që arrin suksese, shkojnë kudo në Evropë, në botë, na bëjnë krenar, madje edhe po i ngrisin flamujt tan kudo në vende të ndryshme. Albana, të urojmë shumë ditë të mbarë, të urojmë sukseset tutje në vijimin e kësaj dite, që këtu në Kosovë është me shi. Faleminderit shumë.
përshëndetshëm, jo, këtu kemi diell. Faleminderit shumë për ftesën dhe për mirëkuptimin dhe sidomos për besimin që më tregoni duke më ftuar në emision.